Informacionit dhe autorizimit të uhthtimit i njohur si ETIAS do funksionalizohet në vitin që vjen është konfirmuar në webfacën zyrtare të kti sistemi. Kjo ka pasoj të drejt për drejt në qështjën e liberalizimit të vizave për Kosovën dhe del që lëvizja e lirë për qëtetarët e vendi do të ndodhë më një janar të vitit 2024. Vendimin bi-liberalizimin e vizave ishte i lidhur me funksionalizimin e sistemit ETIAS që ishte para par për një nëntor të kti viti. Mirë po konform vendimit që u morë nga institucionet evropiane, regjimi pa viza për Kosovën hy në fuqi, jo më vonë se më një janar të vitit tjetër dhe rjedhimisht shkëputet kushtëzimi i funksionalizimit të etiasit me levizjen e lirë të Kosovarve. Ndryshe procesi formalizimit të vendimit për liberalizimin e vizave do të duhej të përfundoj gjatë pramverës me votime që pritet të ndodhi në Parlamentin Evropian dhe kshilin e ministrave. Tani më është i dakorduar teksti i vendimit, si pas të cilit deri tek liberalizimi vjen paralelisht me funksionalizimin e sistemit etias, por jo më vonë se më një janar të vitit 2024. Kjo nuk është hera e parë që është shtyër funksionalizimi i sistemit etias, kur do që i njëti hy në fuqi dhe në atrast Kosovarët tash më gëzojnë levizjen e lirë, atëherë dhe këta qytetarë do të duhet të nështrohen regullave të reja. Qytetarët që gëzojnë levizjen e lirë me bashkimin evropianë, si pas sistemit etjas, duhet para uthtimit të registrojnë në sistem dhe marim pëlqimin për uthtim. Aprovimi uthtimit së bashku me pagesën në vlerë për 7 euro do jetë valid për 3 vite rësht. Një sistem të njashëm tashmo e kanë shtetet e bashkuarat të Amerikës për të gjithë qytetarët atyre vendeve të cilve nuk ju duhet viza hyrëse për Amerikë.